Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tani, do të flasim si çdo ditë në nisje të këtij edicioni për situatën më të fundit nga koronavirusi në vendin tonë, kështu vetëm 9 raste të reja me koronavirus janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar totalin e të prekurve në 409. Sipas shifrave më të fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, 11 persona janë shëruar. Në 24 orët e fundit janë testuar 234 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 9 raste të reja me COVID-19. Pra në total deri tani janë testuar 3223 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID 409 raste. Si të shihet edhe grafikisht, ky virus prek më tepër meshkujt se sa femrat. 53% e personave pozitiv me COVID janë meshkuj në Shqipëri. Betejën me këtë sëmundje deri tani e kanë humbur 22 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin të shëruarve nga COVID-19 në 165. Për më tepër detaje, do të kemi tani një komunikim të drejt për drejt me gazetaren Erikleta Dorezi, e cila ndodhet pranë spitalit infektiv në QSOT. Erikleta, si paraqitet sot gjendja në 2 spitalet Covid dhe a ka shtim të rasteve që janë në gjendje të rëndë? Ridi, në fakt, ashtu si edhe një ditë më parë, edhe ditën e sotme ndodhen të shtruar 58 persona në 2 spitalet Covid në kryeqytet, në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, apo i njohur ndryshe si Covid-2. Në fakt nuk kemi një ndryshim të numrit për sa i përket pacientëve të cilët janë shtruar në 2 spitalet Covid në kryeqytet dhe që po marrin ndihmë mjekësore. Nga 58 persona të cilët po marrin ndihmë mjekësore në 2 spitalet Covid, 52 janë të shtruar në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, prej tyre 5 janë në terapi intensive, ndërsa 6 pacientë janë shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi në kryeqytet. Prej tyre 4 janë të intubuar dhe duhet thënë në fakt se nuk ka një ndryshim nga ajo e një ditë më parë. 4 pacientët vijojnë të qëndrojnë të intubuar e të shpresojmë në fakt që të përmirësohet gjendja e tyre shëndetësore, pasi duhet thënë se në kushtet kur pacientët ndodhen të intubuar, gjendja e tyre shëndetësore është mjaft e rëndë. Ndërkohë, sa i përket përhapjes së koronavirusit, cilat janë vatrat e reja në vendin tonë? Por Edi, vijojnë të mbeten në fakt vatrat e reja Tirana dhe Elbasani, ndryshe nga ditë më parë ku kishim edhe Shkodrën dhe Fierit, ditën e sotme kemi sërish Tiranën dhe Elbasanin. Ne e thamë në fakt edhe një ditë më parë që kur kishim vetëm një rast të evidentuar në Elbasan, se duhet të prisnim për të parë ecurin e kontakteve dhe personave të infektuar për shkak të frekuentimit edhe të bar lokalit i cili ka vepruar në kundërshtim me ligjin, edhe pse duhet të qëndronte i mbyllur. Në Tiranë janë 6 raste të reja dhe 3 janë në Elbasan. Kryeqyteti vijon të mbajë numrin më të madh të personave të infektuar, kjo për shkak të numrit të lartë të popullsisë, për frekuentimin e supermarketeve, tregjeve, edhe daljeve deri diku masive në tregjet e frutave perimeve, vijon të mbetet problem. Kjo e në fakt ne në këtë mënyrë ndihmojmë në përhapjen e COVID-19, por të paktën siç thon edhe bluzat e bardha apo edhe ekspertë të task forces në Ministrinë e Shëndetësisë janë në kontakte familjare dhe nuk ka përhapje në komunitet. Kjo në fakt është diçka pozitive pasi ndikon në frenimin e COVID-19. Mirë, atëherë Erikleta, është e qartë, unë të falenderoj. Është zbardhur drafti i propozimeve për të ndryshuar kodin penal për të ashpërsuar dënimet për ata që thyen urdhrat gjatë gjendjes së jashtëzakonshme për shkak të pandemisë nga koronavirusi. Sipas propozimeve të dorëzuara në Komisionin e Ligjeve nga deputetja Edlira Bode, kush nuk u bindet rregullave dënohet me gjob ose me burgim deri në 6 muaj. Nëse shkelja përsëritet, shkon nga 1 muaj deri në 1 vit burg, por nëse kjo rrezikon jetën ose shkakton vdekjen e një personi tjetër, dënimi bëhet nga 1 deri në 5 vjet. Kush shkel rregullat e karantinimit dënohet jo vetëm me 700.000 lekë gjob, por me burg deri në 10 vjet nëse i transmeton virusin dikujt tjetër.
Nëse nga kjo shkelje shkaktohet vdekja e një personi, dënimi arrin deri në 15 vjet. Miratimin e një pakete të re ligjore paralajmëroi edhe kryeministri Edi Rama. Ai deklaroi se javën e ardhshme do të ketë lehtësim të orareve televizjes për qytetarët. Kush e imagjinon ditën e parë të çlirimit nga karantina si fundin e luftës së dytë botërore mendon gabim. Në një bashkëbisedim me qytetarët në rrjetet sociale, kryeministri Rama folni për një proces që do të zgjasë. Kjo nuk është një luftë që ne imagjinojmë ditën kur do largohet Gjermani i fundit dhe atë ditë ne do këndojmë hymnin kombëtar dhe do përqafohemi. Kjo është një luftë që do të vazhdojë edhe më gjatë se sa fundi i saj i dukshëm. Bashkëtesa me hijen e pandemisë do të ndryshojë deri në detaje disa nga veprimet që deri dje ishin normale, ndryshime që do të rregullohen me ligje të reja, thon ndryshe ndëshkime të reja. Ne do i drejtohemi parlamentit për ndryshime në kodin penal dhe rrugor, të cilat synojnë të hapin rrugën e një kornize të qartë penale dhe një kornize të qartë shënguese në mënyrë që pastaj që paralelisht masat lehtësuese të respektohen. Në rast se do të hapin fashën orare dhe do ta hapin fashën orare së shpejti, atëherë këmbësorët do të penalizohen. Oraret e reja të lëvizjes do të hyjnë në fuqi javës tjetër, tha kryeministri. Në komunikimin me popullin e Facebookut, kreu i qeverisë nuk i shmangu as komentet negative, të cilave ju përgjigj një për një. Çfarë të duk vetë aty Zoti në qiell që vendos për vdekjen dhe jetën, ri në shtëpi dhe mëso se pas një viti do të rish gjatë. Çfarë ti thuash këtyre njerëzve, çam duket vetja mua? Mua vetja më duket as më shumë as më pak, po mbrojtësi i jetës tënde sot. Shërbitori yt, sado që ti je shëmbulltyra më kuptim plot e shprehjes nuk ka pyll pa terra. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se gënjeu kur tha se Shqipëria mund të kryej edhe 2000 teste në ditë për koronavirus. Sipas demokratëve, numri i ulët i testimeve fsheh përhapjen e pandemisë në vend. Manastiriu, sa teste kemi konkretisht? A keni një shifër? Janë 2000. Një deklaratë e bërë nga Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastiriu në emisionin Opinion, ku flet për numrin aktual të testeve që ka në dispozicion sistemi shëndetësor, është përdorur nga demokratët si provë, se mungesa e testeve fsheh situatën aktuale të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. Numri i vogël i testimeve fsheh përhapjen reale të virusit. Sa më pak testime, aq më pakët mundësia për të izoluar virusin dhe për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së tij. Demokratët kanë këmbgulur sërish të rritet numri i testimeve, pasi vetëm në këtë mënyrë, thon ata, mund kemi një panoram të qartë të situatës në vend. Ndërkohë ministri Manastiriu në emisionin Opinion tha se përveç stokut aktual janë lidhur dhe po lidhen çdo ditë kontrata për furnizimin me të gjitha kitet e nevojshme për testimet. Por në një intervistë për televizionin Klan, kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Shqipërinë thotë se shifrat tregojnë që përballimi i pandemisë është shumë i mirë në vendin tonë. Zoti Raul Gonzales ka sqaruar edhe pozicionin e OBSH-s në lidhje me debatin politik në Shqipëri për numrin e testeve që duhen kryer. Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri, Raul Gonzales, thotë se shifrat e pandemisë tregojnë se Shqipëria është në një situatë të mirë. Teksa komenton ecuri në bazë të shifrave në një intervistë për televizionin Klan, ai hedh poshtë zërat se vendi ynë ka vdekshmëri më të lartë se vendet e rajonit. Ecuria në shifra në këtë situatë në të cilën ndodhemi, unë do të thoja që është shumë mirë në Shqipëri. Përse po thuhet që mortaliteti është i lartë? Kjo nuk është e vërtetë. Numri i personave të vdekur në Shqipëri është 22. Kjo do të thotë 7.3 për 1 milion. Greqia ka 7.6 për 1 milion. Slovenia 14, Bosnia 9.4, Serbia 8.7, Maqedonia e Veriut 13. Të mos flasim për Spanjën 297 për 1 milion. Francën 156 apo Italinë 285. Thjesht nuk është e vërtetë. Shqipëria nuk ka mortalitetin më të lartë në rajon. Absolutisht jo. Dua ta përgëzoj qeverinë për masat ekstreme të ndërmarra pasi Shqipëria po e frenon përhapjen e epidemisë. Albania to control the evolution of the epidemic. Por a duhet të bëjë Shqipëria më shumë teste në përpjekje për të identifikuar rastet, çka është ndërruar edhe në një debat politik në vend,
Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë thotë qartësisht jo. Rekomandimi ynë është të testohen rastet e dyshuara. Dihet tashmë nga çdo kush që testet nuk mund të blihen lehtësisht në dyqan. Qeveria shqiptare është e vetëdijshme për numrin e testeve që ka dhe për mënyrën si po i përdor. Po i përdorin për rastet e dyshuara. Po identifikojnë, po i testojnë, po i gjurmojnë kontaktet e tyre dhe po izolojnë ata që dalin pozitiv. Duke parë numrin e viktimave apo atyre që janë në terapi intensive, mund të themi që shifrat janë shumë afër realitetit dhe që politika e testimeve ndërmarrë nga qeveria po funksionon. Në media të ndryshme botërore flitet për studime që tregojnë se vendet që kanë aplikuar vaksinën e tuberkulozit, siç është edhe Shqipëria, kanë pasur më pak të infektuar me COVID-19. Por obërshën këto pretendime ka nevojë për të vërtetuar shkencërisht. Ne nuk e kemi ende një studim të tillë. Disa njerëz kanë vënë re se vendet me proporcione të larta të personave të vaksinuar me vaksinën e tuberkulozit, BCG, kanë më pak raste, por kjo duhet parë nëse ka ndonjë vijë logjike. Ekspertë ndryshëm mendojnë se në Shqipëri virusi duhet të ketë mbërritur që në janar, ndërsa qytetarë të shumt pretendojnë se e kanë kaluar atë nisur nga simptomat që përshkruhen nga OBSH. Zoti Gonzales thotë se kjo nuk do të mësohet asnjëherë. Ne nuk i kemi këto të dhëna dhe këto të dhëna nuk do të jenë kurrë në dispozicion. Në intervistën për televizionin Klan, zoti Gonzales u përgjigjet edhe akuzave se OBSH ka dhënë këshilla të gabuara për përdorimin e maskave apo për masat e tjera. Maska duhen përdorur gjerësisht, thot ai, dhe ky ka qenë rekomandimi që në fillim, por së pari ato duhen siguruar për stafin mjekësor, policinë, ushtrinë apo punojësit e supermarketeve e më pas për popullsinë. Shefja e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik tha për televizionin Klan se në Tiranë janë disa vadra të COVID-19, sipas Eugen Atominit, shkak është edhe frekuentimi i lartë i tregjeve nga ana e qytetarëve, ndërsa për të parë pikun e epidemisë në vendin tonë duhet presim. Numri i lartë i të infektuarve në Tiranë për eksperten e task forcës COVID-19, Eugen Atomini, lidhet me flukset e qytetarëve në tregje. Në një lidhje të drejt për televizionin Klan, Tomini tha se në Tiranë janë disa vatra të COVID-19-s. Janë disa vatra infektive në Tiranë, nuk ka transmetim të gjerë komunitar, por janë kryesisht vatra familjare. Kemi tregje të hapura dhe të mbyllura njëkohësisht, të cilat të favorizojnë që kontaktet i kesh akoma më të shpeshta dhe më të ngjeshura. Por ai ka kaluar vendi ynë pikun. Tomini thotë se duhet të presim ende. Duhet theksohet që prezenca e 6 rasteve në ditën e djeshme dhe përsëri 17 raste me një trend të rritur sot signifikon që janë pikërisht këto 2 javë që do të përcaktojnë edhe pikun e epidemisë në Shqipëri. Sipas ekspertëve të shëndetit publik, ulja e numrit të hospitalizuarve lidhet me ecurinë dhe ndjekjen e rasteve edhe nga mjekët e familjes. 90% të prekurve po e kalojnë infeksionin në kushte shtëpie dhe në gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë, qeveria italiane ka akorduar 400 miliard euro si ndihmë për ekonominë për minimizimin e efekteve negative që po japin masat bllokuese për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Shuma do të përdoret për të dhënë mundësi bizneseve që të marrin kredi të buta për rimëkëmbje. 400 miliard euro është shuma shtesë që qeveria italiane akordon në ndihmë të ekonomisë për të minimizuar efektet negative që po lën masat e ashpra për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Bëhet fjalë për paketën e dytë të emergjencës të akorduar nga kryeministri Giuseppe Conte në ndihmë të bizneseve të goditura, që çojnë në total 750 miliard euro shumën që u vjet në dispozicion atyre, në formë kredie të butë nëpërmjet bankave. Paketa e parë u aprovua në mesin e muajit mars. Përmes tyre qeveria synon të zbusë tkurrjen financiare në ekonominë e tretë më të madhe të eurozonës, çka do ta thellonte efekti negativ në këtë hapësirë nga masat e rënda kundër koronavirusit që kanë prekur të gjitha vendet anëtare. Nga thesari italian pritet të injektohen në ekonomi 200 miliard euro. Si mburoi për bankat, në rast humbjesh deri në 90% të kredive për të gjitha kompanitë. Garancia mund të përfshijë 100% të humbjeve të mundshme për kredi që nuk e kalojnë 25.000 euroshin. 2 pacientë që kanë qenë pozitiv me COVID-19 kanë ndërruar jetë gjatë 24 orëve të fundit në Maqedoninë e Veriut. Njëri është nga Kumanova, ndërsa tjetri nga qyteti i Kavadarit.
Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në klinikën infektive në Shkup ka ndëruar jetë një 73 vjeçar nga Kumanova, kurse në banesën e tij në Kavadar është gjetur një person i pajetë i moshës 44 vjeçare, tek i cili postmortem është konfirmuar prania e virusit. Siç ka njoftuar autoritetet e komunës së Kavadarit, bëhet fjalë për një punëtor ndërtimi nga Shqipëria që kishte qëndruar në këtë qytet i vetëm në banesë me gjira. Siç thuhet, ai nga 31 marsi nuk ishte shkuar në punë dhe supozohet se ka vdekur para 3 ditëve. Nuk ka qenë i regjistruar si i sëmur dhe as që ka kërkuar ndihmë mjekësore, thon autoritetet shëndetësore në Kavadar. Ministria e Shëndetësisë në një njoftim shtesë ka informuar se gjatë ditës ka ndëruar jetë edhe Lehona, 27 vjeçare nga Kumanova, e infektuar me COVID-19. Siç njoftohet, ajo në klinikën për ginekologji më 30 mars ka lindur një foshnjë që kishte rezultuar negativ me koronavirus. Në klinikën infektive është transferuar më 31 mars për shkak të gjendjes së rënd klinike dhe frymarrjes së vështirësuar. Gjatë 24 orëve të kaluara janë regjistruar 18 raste të reja me koronavirus. Me këtë, numri i përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 shkon në 617. Ndërsa numri i pacientëve që kanë ndëruar jetë në Serbi ka arritur në 65, kurse ai i të infektuarve në 2666. Nga e premtja deri të hënën, lëvizja e qytetarëve do të bëhet vetëm përmes lejeve të posaçme. Serbia ka aprovuar ndalesën e daljes nga shtëpit për të gjithë nga e premta e deri të hënën, përveç atyre që kanë leje. Për ta bërë një gjë të tillë, gjendja nuk ka ndryshuar shumë pasi janë shtuar edhe 4 viktima dhe 219 raste të reja. Numri të vdekurve është 65, kurse i të infektuarve është 2666 persona. Janë 112 pacient në gjendje më të rëndë dhe 1705 të hospitalizuar. Ekspertët kanë thënë se pajtohen edhe për masa më të ashpra, pasi rënja e infeksioneve nuk pritet shpejt. Tani nuk është koha që të bëjmë tolerime pasi mund të shkatërrojmë gjithçka kemi bërë. Jam duke pritur javën e 6 të infeksioneve që të shohim nëse bie apo jo. Rritja do të më befasonte, por nuk është e pamundur. Serbia ka shënuar rreth 260 punonjës shëndetësor të infektuar dhe ka shkallë vdekje 2.6%. Është menduar që ditët e ardhshme, nëse ka nevojë, qytetet vatra të virusit të kthehen në karantinë. Serbia ka testuar mbi 10.000 persona deri më tani dhe ka bler edhe 90.000 teste. Hidroseferi, TV Klan, Beograd. Ka qenë ky informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkë mirupafshim.